titullit kryesor të gazetave e premte 1 nëntor 2013, Gazeta Panorama. Me dyert të mbyllura, zbardhë debati mes Ramës, Doshit e Braçës në grupin e PS-s. Diskutimi mes deputetëve të PS-s gjatë pushimit të kërkuar nga Ruçi. Braçe se votoi dedjen ka ndar para. Rama do ta votojmë pro sepse kemi presion nga BE-ja. Tom Doshi, qeveria mbron zamirmanen, Rama si rrëzojm dot që sot konçencionet. Deputeti PS-s akuzon ministrat për emërimet, Rama s'do pranojmë njerëz me dosje penale në dogana. Kazinot, replikat në kuvend mes kryeministrit dhe Berishës. Denoncimi i PD-s, emrat, kunatat e ministrave që u emrua në dogana. Tabela, provimet e shtetit, datat e testimit për gjitha profilet. Pacientja me dializ si infektoj spitali me hepatit. Për ca ambasador të dalë kohë nga Besnik Mustafaj. Opozita nevoja për pastrim nga Gimbaçi. Minizmat antikushtetuese të Ramës nga Shaban Memia. Rama dhe Basha në një resht si japin dorë njëri tjetrit. Gazeta Shekulli. Gjika zbulohen proces verbalet, Ardian Leka, avokati kryetari të bashkisë së Florës, rrëzon akuzat e prokurorisë. Avokati, prokuroria mori dëshmitar vetëm kundërshtarët politik. Bien akuzat për mbledhjen e marsit 2010 antarët e KRT-s në nënshkruan vendimet. Ceremonia në kinema, kryetari PD-s takon ambasadorët dhe antarët e juristë, por jo kryeministrin, ndenësja me numër 10 ndan çiftet, Basha fshihet pas gruas nuk takohet me Ramën. Pronat e çamëve dhe ish-pronarët. Myftiu, kryetari i BE-së madhe shpall Berishën qytetar nderi. Vollën 20 milion euro me TVSH-n gati prangat për ish-krerë të tatim doganave. Qeveria bigjozi në mbulimin e drejtuesve të PD-s. Kadeli, njerëzit e Palokës merrnin 3000 euro për një vend pune. Deputetët e PS-s kundër Ramës për zgjedhjen e bashkimdedjes. Mesila Dota zgjidhet kryetare e grave deputete, Topalli e refuzon. Teftaradi, cama e njëri me autoritet pa qenë autoritar. Gazeta Shqiptare. Nuk arrestova Berishën, Artan Didi më shkarkoi, flet Shemsedina Baza e shefi krimeve në Elbasan, inatet e vjetra. Daja i Erzem Breçanit lirohet nga detyra me argumentin e shkurtimit organikës. Detajet e urdhrit për shoqërimin e ish-kryeministrit Edi Palokës në vitin 2000. Mehmet Sheu, shau Beqir Balluku në sy të varcëve, Ohri, ushtarakët akuzuan ministrin e mbrojtjes në 74 në Kepir Gjakun. Udhëzuesi për turistët seksi në Shqipëri jo i pamundur. Trafikimi i veprave të artit, prokuroria Gjergji Thimo shiti 40 ikona në Itali. Zyrtarizohet bashkëpunimi Peleshi Oketa, jemi të lumtur. Ike Kadeli të LSI, Dode pyesni ata që e sollën në PD. Ekonomiku shpallën 296 fituesit e part-time-it. Kovaçi, Borxhi hyn qerima i kampion Evropën në 2014-ën. Bastet sportive dhe betejë e vështirë e Ramës. Tirana zyrtare në udhkryq pa reformim të sistemit. Shqiptarja.com. Ekskluzive fotodokument, ja si palati i Bashës ka vjedhur detin e Vlorës, sateliti zbulon abuzimin në bregdet, vetëm bashkia s'dinte gjë. Inuk që nga viti 2011 konstatoi abuzimin në zonën e ujit të ftohtë me ndërtimin e kompleksit Ion, por në kallëzimin penal që u paraqit në prokurori, harroi pronarin duke shpëtuar edhe gjikën. Rama e Basha në Korçë të dielën vota testuese, verifikimi zgjedhor për qeverinë dhe kreun e ri të opozitës. Bashkim Shehu e Faribaliu për mrekullitë e Enverit, Haziza i biroja e Ramës i dublon institucionet e tjera. Rezart Taçit i sekuestrojnë pronat të fshati Rinia. Kadeli, kontratën e kisha me Berishën dhe jo me Palokën. Jam kundra fshesës, jo kundër pastrimit, satir politike nga Arben Duka. Gazeta Dita. Kastraveci. Intervist me Panaritin, një pohim tronditës i ministrit të bujqësisë. Çdo të thot ngjarja e dy ditëve më parë në kufirin shqiptarë Malazez dhe që po ndodhë në Lushnjë aty ku prodhohen shumica e fruta perimeve që blejmë për ditë në 3 gjetona. Çfarë po ham? Dy intervista me Panaritin dhe Dojakën, rrëfimi mjekës me tumor dhe një incident në QSUT. Një deklarim i sinqert por shokues i ministrit mbi kontrollin ushqimor. Pse thot do doja të ishte ndryshe? A janë konsumuar edhe brenda tregut shqiptar perimet e kapura dy ditë më parë në Malin e Zi? Ku prodhohen dhe kush duhet i kontrolloj? Pse janë shtuar tumoret shqiptare si gripi? Pyetje përgjigje në hetuesi me Selam Gjikës dhe Koço Theodosit. Çfarë është sëmundja e zjarrit të natës? Part-time, lista me 300 fituesit ekonomikut, armët kimike të Sirisë në Shqipëri, kemi çerek shekulli pa shërbim kimik. Fotolajm, karrija bosh mes çiftit Rama dhe çiftit Basha mbrëm në kinemat. Incidenti, çfarë ndodhi në festivalin e filmit? Gazeta Tema. OSBE zgjedhet një përparim domethënës për Shqipërinë. Shqipëria do marr armët kimike të Sirisë për të bërë para, por ekziston frika se Tirana do bëj trafik me to. Oketa dhe Peleshi po flin erë e re në politikë. Pas akuzave jep dorëheqjen drejtori i policisë së Burgjeve. Gjovalin Kadeli kisha kontratë me Berishën, jo me Edi Palokën. Bashkim Dedja rizgjidhet me konsensus kryetari gjykatës kushtetuese. Kompanitë e naftës deklarojnë 1.5 miliard dollar shpenzime, por pa fatura.
Editorial nga Mirobaze lidhur me krimet pa kriminel, jet qeni, mësaja të mos mbetet për Kosovën rasti pa shfrytzuar. Antena brenda familjes shënime nga ditari doktorit, pse më preu në Bez Kadeli. Gazeta Shqip, trafik njerëzish me firmën e ministrit, punësime në Ministrinë e Punës dhe viza amerikane kundrejt 30.000 eurove. Dosja, hetimet për drejtorin e kabinetit të Spiro Kserës zbulën rastin e abuzimit. Kleves Bitro bëri shkresat gati, ministri në nënshkroi. Kazinot pushtojnë kuvendin, Rama do shkatrojmë çdo monopol. Avokati i shpëtim gjikës, vendimet janë të rregullta, porti nuk është port. Doriqe drejtori sapo emëruar i policisë së burgjeve. Kërkohen tatimor, ja vendet vakante. Deputetët ambulant, një histori e përsëritur. Qeveria mbledhi në Korçë 2 ditë para zgjedhjeve. Koncesionet e naftës 8 vjet pa paguar tatim fitimi. Pasardhësit e lehtë të popujve të lashtë. Spitali ushtarak i zhytur në borxhe ndal operacionet. Januzaj u jep këshilla adoleshentëve, dëgjojini prindrit. Gazeta Mapo, raporti sekret i OKB-s, Shqipëria entuziaste për armët kimike të Sirisë. Koalicioni në Korçë, Peleshi dhe Oketa dalin bashkë në politikë po fryn një RR. Rama e Basha stakohen në TIF, filmi Nik Xhelilajt fiton trofeun. Rama Berisha debat për mbulesën politike të kazinove dhe vrasjen e Doçit. Akuzat e PD-s do rriqet pas një jave kreu i policisë së burgjeve. Gjyshi im nga Edison Ypi, Kadeli dhe Kastraveci si ushqim për mediat, koment nga Arben Vata, Banka Botërore Crown Agents u dëshkua përkohësisht për mashtrim. Dy denoncime për çdo gjyqtar në KLD, por askush nuk ka humbur punën. A duhet privatizuar institucioni i martesës? Zëri i popullit, shkatrim çdo monopoli, krimi i organizuar dhe ekonomik. Rilindja demokratike. Bingo te hakmarrja, s'ka pushtet demokratik me metoda diktatoriale. Integrimi. Zgjedhjet e 23 qershorit për parim shpresdhënës, ambasadori Raunik prezantoi raportin në Vjenë sfidat e qeverisë së re. Gazeta e sportit, Sallaku, Partizani do rikthehet, Luli te ky klub erdha se doja të vija dhe ika se doja të ikja, ishte vendimi dur në momentin e duhur. Taka e fton tifozët e janë në stadium të mundin Partizanin. Refresh i marrveshjes me Kosovën, Bezhani e vë një firmë me kokë. Fanatics nuk bëjnë bojkot, mbështesim skuadrën ndaj Vlorës. Flamurtari, Zeqiri, nuk kemi kohë për disfata të tjera, duhem pikët edhe me Tiranën. Tevesa Batha Motori i meshkushës Kavaja se ne do të ruajmë ritmin ton. Gjirokastër tifozi bën një apel skuadrës, na ktheni të fitoret ndryshe rrezikojmë. Seria A, humbja me Fiorentinën, tani Bisha Juventus u rizgjua. Milani, Seedorf akuzon hapur Allegrin, ai na largoi nga Milani, ai vendosi. Gjermani, Robben, jemi Bayern i Henkens, Guardiola s'na ndryshoi shumë. Spanjë, Ancelotti, ky Real tani po gjen ritmin e munguar, po ndryshon. Panorama Sport, Korçari Osmani, Partizan Jasin Dalet Skënderbeu, skandali, kombëtarja miqësore në një resort, larg tifozëve dhe terr televiziv. FSHF ende nuk është vendosur, sipas Federatës Bielorruse do të luhet në fushën e një hoteli. Mrekullia 10, Roma mundi Kievon. Seedorf më dëvoj Allegri, por do të rikthehem. Barcelona pazar të Dortmundit do Roysin dhe Levën. Pirlo, presion Reali, do hakmeremi. Replika Gjoni prej Hoxhës vdiqen sportist. Babasi, Tirana revolucionin në janar. Legionarët zhbllokohet se Bino Plaku gol në Polioni. Magani nuk dua bluff ndaj Kastriotit.